Në botkuptimin tim, tradita, kultura dhe zakonet zë një vend shumë të rëndësishëm në jetën tonë, në fakt në një farë forme na personifikon neve dhe të kaluarën tonë shoqërore. Ne për këtë arsye në çdo të diel do të kemi nga një zonë të caktuar të Kosovës ku do të flasim për traditat, kulturën, vallën, ushqimet dhe gjithçka që e karakterizon atë zonë. Kam kënaqësinë shumë të madhe që sot në studio ta kem zotrin e gjatë Çoçaj. Faleminderit shumë zotrin e gjatë që je pjesë e emisionit. Faleminderit. Kënaqësi të takohemi. Është zotri Ramadan Totaj. Zotri Ramadan, faleminderit shumë. Faleminderit ju. Kënaqësi. Zonja Rabie Hodaj, faleminderit shumë që je bashkë me neve në studio. Faleminderit për ftesën. Faleminderit shumë zonja Shyrete që je bashkë me neve në studio dhe zotri Bardel, faleminderit shumë që jeni në studio. Faleminderit për ftesën. Do të flasim për Hasin, e nisëm pak më qetë, por sigurisht kemi fest, pasi e till është edhe zona e Hasit me shumë ngjyrshe do të thoja unë. Zotri Çoçaj, çka karakterizon më shumë zonën e Hasit, duke qenë se ju keni studiuar mirë për këtë zonë? Si studiues? Së pari, ju përgëzoj për emisionin, për nismën e këti emisionit. Kosova përbëhet nga 28 zona etnografike dhe njëra nga zonat etnografike është edhe Hasi, që është, mund them, si kupola e trashëgimisë kulturore tonën, për shkak të historisë së saj, për shkak të rrugtimit historik të saj. Krajina e Hasit njifet që nga koha romake, për shkak të rolit dhe rëndësis që ka pasur në rrugët kryesore tregtare në kohën e perandorisë romake, ku rruga Lisus-Nisus ka kaluar në përmes të Hasit dhe gjithsesi trashëgimia kulturore është ajo e cila e ka përcjellur dhe e ka shoqëruar rrugtimin e rrugtarve apo tregtarve të periudhave të ndryshme historike. Shënimet e para kemi, domethënë, para erës sonë, diku 167 vjet para erës sonë, shënimet e para për veshjen dhe për traditën e Hasit që i kemi të shënuara në këtë periudhë, pra të funksionimit të rrugës Nisus-Lisus, dhe pastaj kemi edhe trashëgimin ton kulturore që përfshihet në të gjitha sferat e jetës kulturore. Hasi si tërsi etnografike përbëhet nga 70 fshatra, prej të cilave gjysma janë në territorin e Republikës së Shqipërisë dhe gjysma tjetër është në territorin e Republikës së Kosovës, por historikisht Hasi ka qenë i pandar në përjashtim 40 vite, sepse përdallim nga Kosova, Hasi deri në vitin 1927 ka qenë pjesë e Shqipërisë, përkatësisht zonë e Shqipërisë dhe pastaj kur janë bë shkëmbimet ose demarkacioni vitit 1926, definitivisht Hasin e rënditi e ndau përgjysmë, duke nda edhe fshatra përgjysmë, por kulturën dhe traditën e mbajti të veçantë. Hasi karakterizohet për shumë elemente, për shumë tradita. Në radhë të parë është mikpritja, në radhë të dytë është vesha karakteristike e cila thash është ndërveshjet më të vjetra, pas veshjes së gjubletës. Veshja e Hasit është një nga veshjet karakteristike që elementet e të cilat e shoqërojnë veshjen e Hasit, në veçanti është asimetria e cila thash daton që nga periudha romake e deri me në fund të shekullit 19 dhe në fillim të shekullit 20 dhe prej gjysmës së shekullit 20 ka filluar domethënë të psoj ndryshime, por jo edhe aq shumë saq ka ndodhur ndryshimet në fund të shekullit 20 dhe në fillim të shekullit. Në fakt, për gjitha këto ndryshime, për jetesën në Has, për gjithçka që e ka karakterizuar Hasin, do të flasim gjatë kësaj bisede, pa diskutim do të ndalemi edhe tek emocionit, tek ata që e kanë kaluar një pjesë të mirë të jetës në Has. Zotri Ramadan, se kujton fëminin tënde në Has, edhe sa mund të themi që ka ndryshuar Hasin ndër vite? Po mendoj për të mirë kanë bënë ndryshime, po... Qysh e kujton fëminin tonë në kohë, në vitet e hershme në Has? Po, si gjithë,
si gjithë regioni, edhe na e kishim ato, ato si zonë, do më thonë jemi gërgëcije dhe e përjetojmë atat mungesën e prindvo se ka ndikuar ajo që na t'jemi edhe njerës, si po thotë profesori, edhe pagës ma të butë, më stham ashtu. Edhe rinjenia jonë si çdo fëmi i ka ato përjetimet e veta. Do më thonë si i ri që isha karakteristik shka moj më laj menë, ndryshime ka shumë të mlaja, sidomos të veshja apo të shkollimi besa për para e kemi pas, nuk i kanë lanë fort, se ka ndiku gurbeti, atë e përse kërë ka bënë 16 vjetë, 5-16 vjetë, o ndërprej prej shkollë, o dytyru më shku në gërbet, se si zonë veç dhije që jemi në gërbet qarë, edhe ata si ze kemi tradit buk pjekës jemi, gjitha ndrej në për Jugoslavi ish, Jugoslavisën, Kosovë më s'lasim, e kështu që rinia kemi pas atë mungesën e prindit, ose, po me gjitha te kemi përjetime edhe të mira. Zënja Rabje, ju jeni e lindur në Has, apo shkuat nuse në Has dhe përfunduat? Jo, jam e lindur në Gjonaj, e martunë në Gjonaj. Këm pas njëtën patë. Vajzë e Gjonaj, nuse e Gjonajve në Has. Por, ju me gjitha të vazhdo një tarua një veshjen tradicionale të Hasit. Si ndjeni sëheri keni në trup veshjen Hasjane? Po, ne mundohemi të arruin veshë në hasin përgjësi, sa është veshë karakteristikë dhe është veshë e jonja, po, kërë veshë në hasin, kam nostalgji. Në qëfar moshe keni fillu me praktiku veshën tradicionale, Hasjane? Veshën tradicionale, kom praktiku në moshën 2-13 vjeqare, ko kam qenë antare parë, kërë kryu Shëshria Malsori, vitin 1975, që në vitin e ashtëm e kemi 50 vjetorin, e themelimi shoshërisë. A e mbarë me ndatë ko? Si ka që ndjesia kure ke vesh për herë të parë? E mbarë shumë nostalgji dhe atëherë, si cike me Zotë Ramadanin, për do këtë zakonët, ka qenë pak e fështirë se kure ke vesh, për shemë veshën tonë tasit, i konsideru nu se grue. E ka qenë pak ato do këtë zakonët, kanë qenë pak ma tashpra. Edhe ne i kemi qenë një ndarë ato që kemi thyë atakull, edhe kemi vish, edhe kam malë dhe nostalgji për atë kohë. Edhe ta shkohë mas kohë e vishë, një qërë... Në shfar rast është ndodhë me vishë në asjane? Po, e vishë për shumë kërë kemi aktivitete kulturore në përdarës, ma më ka ndodhë, edhe kërë kemi qenë si pjesë marës jashtë Kosovë dhe këto, edhe kërë kemi pas gatimin e plisë tradicionale që patëm përdarkën e lomës Hasjane. Në fakt, veshjet Hasjane konsideruen si shumë të përshtatshme në mos gabuhem, zotri Qoqaj, edhe për fush, edhe për punët në arë, apo jam gabim në këtë pjesë. Qëfar e karakterizon veshjen e një gruaja Hasjane prej sa pjesëve përbëhet? Me nga të regu pak më shumë detaje dhe qëfar e bën të daluash me mbitë gjitha këtë veshje? Do të plëtsoj pak Ramadanin lidhër me zejen e buk pjekësit. Thashtë që edhe veshja, edhe tradita e zejes e bukpjekësit lidhët me rrugën kryesore që ka lidhur Balkanin dhe ka lidhur Evropën, dhe më thorë Nisus, Lisus, dhe pastaj rruga Via de Zente, ma vonë në mesjet. Zeja e bukpjekësit ka filluar në vitin 1519, ku për herë të parë furtarët Hasjan prej Hasit kanë shkuar në gjithë Evropën, nuk janë dalë në Jugoslavi, fillimisht ka qenë perandoria Osmane, ku shtrire perandurisë Osmane, dhe më thënë, ka pas një pjesë të madhe të Evropës, shtrire Balkanit, por tregtia ka vazhduar edhe përtej perandurisë Osmane. Dhe këtu lidhet edhe veshja, sepse materialet të cilat kanë ardhur, dhe më thënë, nga jashtë, materialet të cilat kanë ardhur nga jashtë, kanë qenë më afer në krahasje me zona tjera. Dhe figurat, të cilat janë përdorur se roli i funksioni i veshjes. Të shi, sa i përket loj ndarjes e veshjeve, duhet pranojmë se teritori i krajinës e Hasit ka 5 zona
etnografike ose nën zona etnografike dhe 5 lloje të veshjeve të cilat përdoren. Kjo që është këtu që e bën zona arabie është vetëm veshja me kulla, njëra nga veshjet që përdoret një pjesë e territorit të Shqipërisë. Ndryshe në Shqipëri njihet si veshja e vlanës. Domethënë, kurse këndej është kryesisht në fshatrat e Hasit të Prizrenit dhe në disa fshatra në 2-3 fshatra të Hasit të Gjakovës. Pjesë tjetër është edhe veshja me dy kanaca, e cila përdoret, në territorin e Hasit të Kosovës dhe të Shqipërisë. Pjesë tjetër është edhe veshja e zymit, e cila pak a shumë dallon me veshjen e Hasit të komunitetit e musliman, edhe pse edhe ajo konsiderohet si veshja me kulla. Dhe pjesa tjetër e kemi një pjesë të fshatrave të Hasit që kanë ndikimin nga Luma dhe pjesa tjetër është me ndikim nga Anadrinia. Gjithsesi, veshja Hasit, karakteristika e gërshetimit të veshjes së Hasit me dy kanaca, që është emërtimi i përbashkët i veshjes së Hasit si pas Andromaqi Gjergjit, i cila është marrë me studimin e veshjeve në përgjësin trojet shqiptare, ka për shkak të përdorimit të pëlhurës së hershme dhe për shkak të funksionit të saj. Më thënë, veshja Hasit ka pasur funksionin dhe gjuhën që ka komunikuar. Për deri sa në përhas kanë kaluar, më thënë, rrugë të vjetra, veshja ka komunikuar për mes pamjes dhe ka pas gjuhën e vetë e komunikimit. Kemi, më thënë, funksionin e veshjes që ka komunikuar. Ka të reguar për shemëll e kemi aty një vajzë, ka treguar për shembull që kjo vajzë me një vit që e ka marhamën, ka treguar se është e fejuar dhe ka pëlqimin. Është, domethënë, me dy vite. Do të thotë edhe përmes veshjes është ditur qartë gjuha, statusi tregtari që ka kaluar e ka pa për shembull vajzën me marham, që quhet marham, ndonëse lidhja nuk është në formën siç ka qenë. Do thotë ka treguar që kjo vajzë është pajtuar me fejesën, me të fejumin, po nuk e njeh. Me dy vija të kuqe. Gjëja interesante në fakt. Me dy vija të kuqe tregon se kjo e njeh të fejurin, ka komunikuar me të fejurin dhe me tre vija të kuqe tregon se është njohur me të fejurin dhe pëlqimi është. Çka do thotë që në të kaluarën, domethënë trashëgimia e vjetër e Hasit tregon se janë njohur mes veti. Pavarësisht se fillimi i shekullit 20 pastaj ka sjell një kulturë që e përmendi Ramadani, një ndryshim i kulturës ose një keqje e kulturës e cila ka qenë pothuajse gjithë. Se ka qenë e rëndësishme në atë kohë me u identifiku statusi, po them kështu, i vajzës, a është fejuar, a është në njohje? Në përgjësi ka qenë sepse kanë kaluar thash 17 ndarje të rrugëve. Dhe pothuajse në përsecilin fshat ka kaluar një pjesë e rrugës tregtare. Duke filluar nga koha e Skënderbeut, që ka lënë një trashëgimi të madhe, sepse edhe Skënderbeu ka origjinën nga Hasi, gjyshi i tij është i lindur në Has, pastaj vetë Skënderbeu mendohet se ka lindur në Sin, po banorët e Sinës së Klinës të Dibrës janë nga Hasi. Prandaj edhe Skënderbeu vet do thotë është nga Hasi, pastaj Pjetër Bogdani, i cili e përshkruan në Sibilën e Hasit, e përshkruan veshjen e Hasit si një karakteristikë për shkak të degëzimit të rrugëve. Dhe kush ka kalu, domethënë tregtarët që kanë kalu e kanë njohur. Gruaja për shembull është e martuar, çfarë statusi ka? Ka fëmijë, nuk ka fëmijë, është dashuruar në burrin, nuk i ka marrëdhënie të mirë. Gjitha këto elemente kanë shkuar përmes veshjes. Për shembull, këtu e kemi terapia këmishën, për shembull, e kemi asimetrin, elementi që dëshmon asimetrin, për shembull, te ngjyra, që e dëshmon, domethënë, anën e burrit, në anën e majt dhe ana e gruas në anën e djathtë. Ana e majt ka qenë, do thotë, pozicionimi dhe figura që do t'i shohim në disa nga veshjet, nuk po flasë të këto veshjet të cilat e kanë rënduar pak a shumë ose e kanë lënduar trashëgimin e veshjes ose mënyrën e kultivimit të veshjes, po në tradit
veshja e hasit ka qenë gjuhë komunikative, që ka treguar, dhe më thonë, edhe statusin e femrës, edhe statusin e vajzës, po edhe ka treguar edhe lashtësin e vetë. Prandaj, për këtë arsye, poshtë gjubletës, që është mbretresha veshjeve kombëtare, veshja hasit është karakteristike, që thash që nga koha e perandorisë. Zonja Shyrete, e ke praktikuar ndonjëherë veshjen e hasit, të bën përshtypje, e ke vesh në raste të caktuara, apo se ke vesh fare? Me qemi të veshjet edhe pak? Jo, nuk e kam vesh, po normal jam rritë, pasi që nona e ka pas njëjtën veshje, tjerë të afërmit, krejtësun pak një gjenerat ma e re, se këta jam mundu pak me thyj, me fillu me thyjmin e disa traditave, po me gjitha të përshtypje, më lene dhe sada saj dite, nuk kam qef me hu pas një herë, dhe kështu që edhe, po se doj. Si përshtu, në thashtë edhe në fundit, fundit jemi ne, duke u bazuar në të kaluarën tonë. Kur ke fillu me vesh, veshjen, hasjane, zotri Ramadan, dhe po kaluim pastaj në diçka tjetër? Me fillimin e formimit shoqënisë, me një herë e kam vesh. Do më thonë... Jeni lidhe dhe emocionalisht me të veshë që shkërë kërë që në di? Me gjithë se dhe familjarisht i kanë bajt për para, si tradit, i ruim edhe të vjetra i kemi, këto i ruim të vjetra, të gjyshit. Supozohet për shemë që jenë edhe ma të vjetra si mosha i gjyshit. Po unë e i baj edhe i majt, të mijat i kam personale, edhe i kam nuk nuk më bënë fort ajo ona negative, pse mi vesh, ose boj plisin, ose vesh i tirë që dalën për qef. Po mduket shumë si kur ka ndryshuar ndoshta kjo paragjykimi që dikur e kishin njerëzit të cilët i praktikonin veshje tradicionale. Unë se vrej ata. Sigurisht mund të ndërhyni edhe me mendime tuaja pa tjetër. Unë se vrej ata, kush nuk më bënë fort. Unë së më prisha dalë me këtë vesh, së më bënë përshtypje edhe nuk... Nuk shod njerës që më thojnë pse, ose shka bona që shodisht. Duhet pak më falë, duhet pak të plëcoj gjithë një. Në më donin, po dhe të plëcoj të Shëqëria Kulturo-Artistike Malsori, të cilin kam pas fatin edhe unë të udheqin një 15 vjetë, pre vitit 85 dhe në 2001, kam qenë kryetari kësoj Shëqërie, kemi marë pjesë në aktivitetet të ndryshme dhe mbaj mend që në 88-ën, 1988, kemi qenë Zagreb në një aktivitet ndërkombëtar për herë të parë, në një organizim ndërkombëtar dhe kemi dhënë edhe deklarata atëherë, faktikisht kemi dhënë edhe intervistë, ka qenë edhe Shëretja atëherë pjesëtore dhe Rabia. Ma kujtova më kohën. Dhe në atë periudhë, dhe me thënë nga 23 deri me 25 korrekt vitit 1988, në Zagreb, në një festival ndërkombëtar, për herë të parë veshja jonë, dhe më thënë, është prezentu e jashtë teritorit, dhe më thënë, të ish Jugoslavis. Sepse, në atë kohë, neve në patën ftuar pastaj të marim pjesë në festivalin ndërkombëtar në Greqi, por nuk arritëm që të shkojmë, dhe mbaj mend, indjeri Batir Sheholi, i cili ka qenë udhëhesi festivalit të Glogovcit në atë kohë, në pa thënë që duhet sa më tepër të mbajmë elementet të veshjes vjetër për shkak se funksionit informativ. Pra, se cila pjesë e veshjes mbartë në vete, se cili burë, se cila grue nuk e ka veshje njësoj. Se cila ka elementet. Elementet e veshjes e hasit korespodojnë më tepër me natyren. Më tepër me natyren. Pra, i kemi për shembull motivet e veshjes me gjep, ose me dushk që quhet në popull. I kemi për shembull veshjen me krahën. I kemi veshjen me top. I kemi veshjen, bie fjala për lulat të ndryshme, por që i kemi dy nga lulat kryesore. I kemi lulgishtën, që i themi për shembull ka elementet të veshje arabisë, dhe kemi veshjen për shembull me figurat e melit. Meli është një nga bimët në të cilët është trashëguar zeja e bukpjekësit, me të cilën është përgatitur tharmi në të kaluarën përmes melit, dhe ajo ka kaluar edhe në elementet e veshjes. Pastaj kemi elementet të cilat i hasim edhe
zoomorfe që i hasim edhe të gjubleta, elementin e djelit, kemi elementin e gjarprit, si që kemi elementin e hajmalisi, që kemi për shemull të Ramadani, dhe gjithkund për thuj se i kemi pas. Kurse këto lula tashi që i ka këtu, këto me keqardje mund themi se janë ndryshime negative. Pse ka ndodhur këto ndryshime, zotri Qoqaj? Sepse realisht kjo nuk ka ndodhur veç me zonën e Ahazit, ka ndodhur me gjitha zonat e tjera të Kosovës. Sikur ndoshta nuk kanë arrit për një arsye ose tjetrën ta ruajnë identitetin e tyre. Pse ka ndodhur kjo? Ndoshta mungesa e komunikimit ose mungesa e bashkëpunimit me institucionet që merren me këto. Për shembull, ne kemi në Kosovë, kemi Institutin Albanologjik, ku ka degën e etnologjisë, përkatësisht etnografisë, dhe të gjitha shoqëritë kulturo-artistike, jo vetëm të Hasit, po të gjitha ato duhet të komunikojnë pak a shumë dhe të kenë informacione, qoftë për veshjen, qoftë për mënyrën e vallës ose riteve, sepse se cila zonë i ka. Dhe duke menduar që sa më tepër, sa më bukur të dalim për sy, ose të duken sa më bukur, por nuk e kanë funksionin. Veshjet kove të fundit në përgjësi e kanë humbur funksionin. Prandaj, duke menduar se po e trashigojmë një të kaluar, shoqërit kulturo-artistike, të cilat është në këtë rast shoqëria kulturo-artistike malësore, po gjitha shoqërit tjera, me i farë mënyre e kryen rolin e muzeu të gjallë, që duhet të tregojnë atë që ka qenë veshja, dhe ta transmitojnë atë që ka një domethënie, që të lexohet, se cili shikues ta lexoj çfarë domethënie ka. Prandaj, ndryshimet janë të natyrshme, por në rujtjen e esencës, në rujtjen e asaj që ka qenë dikur e tradit. Por, zotri Ramadan, si pas jush, pse kanë ndodhur këto ndryshime, sepse besoj duhet ketë edhe një mendim prej anës tënde? Mua ma merë menja që vetë koha i ka sjellë të ndryshime, ka ndru gjanat, ngjyrat, po mendoj pëlhurnat. Materialet, mendoj, nuk gjinden në po, tre këto. Materialet, jo gjinden, po ka nërë ma ndryshme. Për shemë, kjo është e lesht. Dhe më thonë, tash s'ki lesht, ma, duhet pa tjetër. Ishim një bisedë me në gjatën, tha, duhet me rujtë ata shka është. Tha, shku mi marë? Ku mi marë, kjo tha duhet mirujt. Po mirujt po, po së në gjanë ma asin gjyre, se s'ka as tjertore tash, nuk ka as ato të marrim fjallem të kjo qëllim. Nuk bëhat kjo ma. Bëhat me në gjyre si që e pasit në reklam, ma dhe zda ma. Mua ma merë meni që vet kjo... E tu eni me këtë, zëtri Qoqaj? Sepse në fakt kam dëgjuar nga shumë shoqëri kulturore artistike të vendeve të ndryshme që e thonë një gjë të tillë, që është e vështirë të gjenden në treg ndoshta gjërat origjinale që mund ta bëjë një veshje të caktuar. Në fakt këtu pak është shqetësuese edhe për institucionet. Kemi edhe shumë gjëra tjera për të diskutuar ezatë me veshjen. Institucionet kanë një pjesë të përgjegjësisë, sepse zehet për çdo ditë po zhduken. Çdo ditë po zhduken. Nuk ipët mundësia, po marrim për shembull të opingat. Të gjitha shoqëritë kulturo-artistike në Kosovë, opingat nuk i kanë origjinale, ose i kanë të plastikës, ose i kanë me thurje, gjë që mund të jetë fare lehtë, për shembull të ketë një përkraje institucionale, një zejtar që t'i prodhoj për shembull opingat originale, si që kanë qenë për shemull të neve në hasë, jenë përdor opingat gegnishte, sepse e janë shumë elemente dhe shumë do me thënë, se kanë gjuën komunikative të vetën. Pastaj, përdorimi leshit nuk është se nuk kemi lesh neve, sepse kemi bakti në përzonat të caktura dhe në fshatin tim, pa bakti janë dykon rreth 300-400 dele sot që ruhen në gjonaj, po ka edhe në fshatra tjera. Nuk është që nuk ka lesh, mund të përdoret. Mirë po, problemi është që nuk kemi guximin, sepse nuk kemi përkraje institucionale. Është rëndësishme në fakt, edhe i përkraje institucionale dhe financiare mbi gjitha. Që zejat të funksionoj. Dhe me thënë, nëse hapët si loj biznise e duhet, dhe me thënë, nuk mund të mbjetoj zeja si biznis.
Prandaj, këtu është roli edhe i institucioneve që të përkrahen, të financohen dhe të hapet, për shembull, një biznes me punimin e zhgunit. Në fakt, ka pas goxha shumë biznese, zotri Qoçaj, për në cilat janë detyruar të mbyllen, për shkak që nuk kanë pas interesim. Interesim. Interesimi nuk ka mungu. Për shembull, gjatë kohës sa kam qenë unë kryetari shoshnisë, atëherë ka pas opinga originale, kemi pas gjithë shoshria e kemi pas opingat originale. Kemi pas edhe pëlhurat të cilat janë përnume. Sot, në territorin e Hasit, ka dikun rreth, mund të them, dikun 7.000-8.000 metra pëlhur, të cilat janë ende, që i ruin gratë. Mirë po, nuk i preferojnë të rejat, për shembull, që t'i punojnë këmishat me pëlhura që janë punu dikur. Do thot, kemi edhe, po them, në pararkivat personale, familjare, kemi edhe veshje. Mirë po, është edhe një problem, për shembull, Ramadanin Sinshaka ma tha, që vajzat nuk i pranojnë me i vesh veshje të vjetra, sepse po dukemi ne treja, po dukemi me veshje të vjetra. Problemi është që, do thot, duhet ta gjejmë, sepse nëse e respektojmë veshjen e vjetër, e respektojmë traditën. Dhe e ruajmë traditën. Me këtë veshjen e re nuk kemi çka me ruajt. Kras veshje, sigurisht do të ndalemi pak edhe tek muzika. Uroj shumë zotri Bardhyl që nuk u mërzitët. Prej kur fillua të merreshit me muzikë tradicionale, zotri Bardhyl? Si antar i shoqërisë. Marrëm dhe gjevatje në Romoj Has. Kam filluar, domethënë, merrem me prej viteve 90. Qysh ka qenë ajo periudhë? Fillimi ka qenë shumë i fështirë. Sepse vitet e 90-a kanë qenë periudhë e fështirë në fakt për Kosovën. Shumë ka qenë periudhë e fështirë, kemi udhëtu në kom, pa makina. Qka si pas jush e bën më të veçantë muzikën Hasjane? Më të veçantë e bën muzikën Hasjane se ne si trevë në Has, dhe më thonë, repertori i muzikës ose i kongëve është më i veçantë se kërë një vendit tjetër. Dhe më thonë, aja në bëndë adin që në të merë me ata dhe më stjarojmë traditët. Në anën tjetër ju, zonja Zhyret, e filluat e re të mirë rëshit me muzikë. Gjithë diçka ju e zakënt, aso ku e në Has, që një vajzë të filloj dhe të këndoj. Si fillove të mirë rëshit me muzikë? Për në shkollë, për me cekë të manë fillet e para të mija, në shkollën fillore, nga arsimtari muzikës, edhe pse vetë si tip kam qenë pak e tërhekon, nuk ekspozu qatë shumë me zonë, edhe pse kom pa që diçka, kam kështu qefe, kam prirje në drejtim, ma nëj pak ma vanë, ja di për ndirë në gjatit, që më ka pas për kraje, te për të madhe se që falem diritar zakonet, paragjykimet tonat, asaj kohë, generatës teme që... Po me qëfar paragjykime është i përbalë më shpesh? Po zban femna me shku, po zban me dalë, po me shku duke ja dutë me bajtë ushtrime, për shemblë në shkollë, batë për me dalë diku një aktivitet, një sen kishë në tërnej. Dhe dhe risa keni vazhduar të merën e një me muziku, më besoj keni qenë shumë insistuese në dëshirat e tu. Me këtë kishë më shumë për plasje, saj për këtë kësaj. Familjarë, normal, generatat ma djetra gjyshej ta paka shumë. Jo veqën, po kishë shumë generatat mija kanë mësu për qatë arsyje. Po me përkrojnë arsimtarve, si të mos në gjatit, të artu i lutë, lene, kështu si... ku më deportu edhe më ndaj maj ku morë frenat dhe të ndurë. Mas një ku e se kam atë probleme. Dhe sot asoj ditë e vazhdoj, jam pot në atë shoqëni prapë, edhe në si rabia njëjtë edhe nuse në qatë pshatë, kështu që se kemi në shu shoqëni. Thema ere që nuk e ke praktiku veshjen, kur u bone nuse nuk ta përku me veshjen Hasjane? Jo, nuk e... Po tek familja ku bëre pjesë pastaj, tek shtëpia jo të regjit, të përkrahje saj për këtë muzikës? Ne aty kanë qenë muzikonta, për jashtim për familjes të eme, aty vjerë... Këtu pas ke qenë avantaj? Po, aty kanë qenë... Lëvizje me mendë. E vërtet. Aty vjerën e kam pasë që ka marë pjesë në përroda me sharki, unë njohë si këngëtar, familjarisht ata, bashurët im gjithashtu ku netrit e krejtë mirën me muzikë, me instrumentet ndryshme. Aty kum ratë aman e kum gjithë vetën edhe përkrajen, me të vërtet po. Në sigurisht gjatë kësaj bisede do të gjojmë edhe muzikë, Bardhyl, qëfar do të nga këndosh me shokë? Me shokë do të këndojmë tre Hasjane. Thank you.
shën më qoj, jo hoj, si në ne kame. Dëgjuam këtë performancë nga Rapsodët dhe Oasit, do të qasim pak shkurtimisht për muzikën. Zotrin e gjatë, ke studiuar për muzikën asjane? Jo, në kuadrë të traditave, po si etnolog, gjithsesi kam studiuar dhe Oasi është një nga zonat më të pasura me folklor. Në blejt e Institutit Antropologjisë Kulturore, janë dikun rreth 600 këngë të mbledhura nga zone Hasit, ku gjithsesi tradita e rapsodve është në gjithë Hasin, thot, pa përjashtim Hasi Shqipërisë ose i Kosovës, dhe i kemi të gjitha zhandrët e muzikës. Kemi dhe më thënë rapsod që nga periuda e Skënderbeut e këtej, pastaj kemi edhe të dëgjuara në vitin 1632, kur Pjetër Mazreku shënon disa nga rapsodët e kohës të cilët i kanë kënduar historisë. Gjithashtu kemi edhe këngët e Osokukës pastaj të mbledhura dhe këngët e trimërisë të nizamve të periudhave të ndryshme, kurse periudha e më e re, shekullit 20, kemi edhe nga fshati jon, kemi për shembull një bilbil të këngës, është Nazmi e Hoxha, e cila ka bërë emër në muzikën kosovare.
Po kemi edhe Rapsodin, pastaj Islam Hasin, e kemi Agustin Ukën, e kemi shumë rapsod të tjerë të cilët i kanë dhënë emër, dhe më thënë, muzikës në përgjësi muzikës shqiptare. Zotri... Përtar te Bardhyli, te Rasimi, te Besim Adri, Dida Qela Kovaci, që gjithashtu janë edhe rapsod të Shqipërisë, po janë të Asit. Zotri Ramadan, kanë të interesim të rinë që të merren me, që të bëhen pjesë e shoqërisë kulturore artistike të Asit? Gjeneratat e reja flasë gjithmonë, sepse pa shumë vajzat reja e djemëtrinë që i kemi këtu në studio. Jo, almas fjale, po venit të problemet ku i kemi. Edhe pse besova shumë që problemet nuk do t'i flasim shumë në këtë bisedë. Fola me në gjatin pak para, interesimi është, po se cilin përdo në atë mënyrën e vetë, ma te për i javin rëndësi dukjes personale, sa... E po, e kemi... Ramadan, kjo është generata të reja, këtu janë. Një problem që është vesha e qikve në zhdukje, se për fatë mirë, kjo, me gjithë ndryshimet, vesha e nusëve po për cilët, se nuk, asë një qik nuk shkon nusë pa bo një vesh. Kurse vesha e qikve është në zhdukje. Lirisht mund thamë që s'ka njeri, kër i bon aftis për më arë që tu, u dytyru me dhe thonë nuk vinë hiqë edhe nuk i veshi, për shemëll kulët që kemi një vesh këtu, jemi dytyru me gjithë tjetërit fshat, me zërë me morë. A mundemi me pa veshjen, veshjen me kule? Cila vajze ka këtë veshje? Në ta shohem. Veshje bukur. Pse u detyrua ta merrni nga një fshat tjetër? Pse vajzat nuk po e veshin këtë veshje? Kjo pranoj për fatin e mirë, se tonat u detyru njeri më smarë, tha nuk ve edhe se veshje. Edhe se veshje, se, more Ramadan, këto janë gjeneratat e reja. Jo, është... Ne për para s'kemi ditë me thonë jo. Bullizimi është në pytje... Jo, s'ka të bëjmë e bullizimi. E qeshin, e përqeshin, shoqja, shoqja. Si e veshje kjo? Si e veshje kjo? Këto tjerat i qysh pëdokës. Që aty është esenca. A nuk i japin rëndësi, shqish. Unë do të ndërlidhëm papë, më falje, Ramadan. Ajde, zëtëri në gjatë. Në ti edhe ki studiu edhe unë e janë pak. Në një projekt që planifikoj këtë vit të realizojmë, të popularizimi i veshjes e Hasit dhe ana e vlerave artistike, asimetria e Hasit, planifikojmë që të shkojmë gjdo fshat të hapim një ekspozit duke i treguar se cilës të re, anën funksionale të figurave dhe të veshjeve. Dhe rëndësin. E tyre mbi gjithë. Sepse, deri me tash, për shemëll, mungon interesimi kur nuk e din. Për shemëll, ajo goca, që e ka veshjen, e ka djelin me vete. Djeli është simbol që është trashiguar nga ilirët, që të regon se po hynë një djel brenda, ka një djel që po afrohot, një djel me të cilin po komunikon. Kjo duhet të ndihet krenare në krahasim me këto që nuk e kanë diellin. Po veshje tjera nuk e kanë, ka vetëm kjo. Vetëm kjo e ka diellin. Tash vajzat e tjera e simbolizon këtë veshje. E simbolizon, domethënë ka simbolikën e vet. Dhe ne duhet t'i afrojmë mundësinë të rejave, të rinjeve, që t'ju tregojmë se çfarë simbolizojnë, ta informojmë atë. Ta informojmë. Ose e ka për shemëll, e pat kanacin me krana, quhet motivi me krana, që e tregon pastërtin, mbajtja flokëve, ku e di unë e qka, që nuk e kanë të tjera. Prandaj, nëse dëshirojmë që t'i ofrojmë të rritë, ne duhet t'i ofrojmë edhe mundësin të kenë sa më tepër informacione për veshjen, edhe për secilin pjesë që ajo e prezentonë. Koa për pak atmosferë, Zonja Shureta e ki plan me nadhun pak atmosferë në studio. Deshta më shtu dishka lidhje me këto që e tha, pasi që unë edhe punoj arsimtare në shkollën aty ku jam. E vrejt traditat këto edhe të kongë, kër me nxonë, sa të preferojmë dhe gjimë muzike, gjithmonë shkojnë ka modernja. Dëmë thonë, asë nuk i njojnë kongë të vjetra, asë nuk i njojnë instrumentet të vjetra, për atë arsio është mirë mi ofru sa ma shumë si kongë, si... Në fakt, ne si shoqëri kemi qenë në një periudhë tranzicionit, pak të në kështu themë unë, por sigurisht, do e mos do të kthehemi tek e jona, tek e kaluara, ajo e cila neve na përfaqëson më së mire.
Do ta këndosh një këngë? Patjetër. Për Hasin. Për Hasin. Po dëgjoj me kënaqësinë më të madhe. Ai këngë për Hasin dhe atmosferën që na dhuroi zonja Shurete, faleminderit shumë për këtë. Po ndalemi pak tek ushqimi, ëh, se më intereson shumë e ditë cilat janë traditat e ushqimit në Has, zonja Rabie. Hasi. Cili është ushqimi tradicional i Hasit? Po Hasin përgjithësi është si zonë tradicionale në përgjithësi me veshje, me ushqim. Por ushqim kisha cik si ushqim tradicional më i njohur është flija. Madje ju keni përgatitur një fli shumë shumë të madhe, një fli gigante që u bë pastaj virale nëpër media. 2 metra flija, në mos gabojem, ëh. 2 metra flija. Qysh nisi puna për këtë fli dhe qysh erdhe deri tek vendimi me bë një fli 2 metra? Po, vendi. Sa veta hëngrën atë fli?
Ai să fie capak, ka pas një pjesë mars. Ka pas pjesë mars. E dim që s'ka met një këfshat. A jo, a do të thët pas ka qenë shumë e shishme. Ata që e kanë qitë, se kanë kërku. Përveç Flis, cili është qëmë tjetër, zonë Rabi, është i zonës o hasi? O Flia, është Kaçamak, janë kolisht dhe nusës, Pitja më rroth. O lidhemi gjithmonë me këtë postmodernizim, zotri Qoçaj. A vazhdohen të praktikohen këto ushqime me nas? Po, vazhdohen. Jam përcjellur tek gjeneratat e reja? Na, për shembull, shoqëria jon kulturo-artistike, përveç këngëve dhe vollëve, jemi mundu gjithë me i rujt me një fanatizëm shumë të madh, sidomos tash me këtë rastin e Darkës së Lomës, që ta plasojmë të tritë, ti rujmë këto tradita, këto vlera, që mos t'i harrojnë edhe këta dhe hapas kohë mas kohë të vazhdohen tu. Po cili është ushqimi i preferum për së cilin prej josh i hasi? Flia. Flia? Flia është... Zotit Ramadan? Flia është ma merë menja si mbretresh. Zotit Ramadan, a je marat li i Fliave? Unë për fatë mirë nuk i zgjedhe fakt ushqimet, po mu ma merë menja si... Po gaqja zënë e vëmë ma më rëndësi. Jemi mundu me i silë nga disa për ushqimeve tradicionale, jemi këso dhe po gaqen. Për flia përdoret në gjda rasta, po gaqja me aqit dikuj një po gaqe, e zënë e kini punë të mëve. A flia është pak ma ka loksuzi, si thoi, ma për qefe që. Duhet shotu dhe së dhe i herë me... Pa tjetër, unë thash, kjo është një bisede lirë dhe mund të finisë. Pikë se pari, hasi konsiderohet si origina e zejës së bukpjekësit për gjithë Evropën. Përderi sa në shekullin 12, për herë të parë, dyqani i furrës është hapë në Evropë, në shekullin 16, hasianët kanë filluar të shpërndarë në gjithë botën dhe sot edhe në Kinë ka urtarë të hasit, është nga hasi i Shqipërisë, dhe nuk ka vend në botë ku nuk ka furtar. Tashi, thash për herë të parë, sepse rruga e cila ka kaluar, e thash rruga Lisus, Nisus dhe pastaj Via de Zente që ka kaluar në përhas, ka detyruar tregtarët që të ushqehen. Karavan Saraj i cili ka ekzistuar më i madhi në Ballkan, në vitin 1519 si pas të dhënave, ka pasur vend për t'i strehuar 300 garkesa, 300 kuaj, sepse mandrat jenë bërë me karavane. Dhe 300 kuaj, në periudhën kur po flasim, kanë qenë bartja e arit prej Artanës, ose në Vëbërdës e dikurshme, Zehrorës e në Vëbërdës, ku se cili kal ka pas nga një person. Nëse marim 300 kuaj, dhe më thonë 300 veta kanë qenë, po hajde marim gjysmën. 150 veta nuk ka pas shtëpi me i gatue 100 vetave për shdo dit. Prandaj prej aty ka fillue zeja e bukpjekësit dhe i përmendëm disa nga gjellat, sepse buka shumë më rëndësi, gatimi i bukës dhe tharmi që është fituar tham nga meli dhe nga forma më arkaike ose më e thjesht që është përhapur. Sepse buka e hasit që është gatuar në periudhën e lasht, që është përhapë pastaj zeja hasit, ka qëndruar më shumë se 7 ditë. Dhe kjo i ka livërdisur tregtarët. Bukën që e kanë gatue vetë, nuk ka qëndruar më shumë se 2 ditë. Kurse bukën që e kanë gatue me farën ose me tharmin e melit, ka mbi 7 ditë. Dhe tamam tregtarët janis nga vendit dhe kanë shkua, kanë marrë një cobu, dhe prej këtu është përhapë. Kurse gjellëra tjera lidhen edhe me tradit. E përmeni Rabia Kaçamakun, Petullat, gjitha këto kuleqt, gjitha këto lidhen me rite. Me rite. Për shemull, Petullat janë për zjafetet të ndryshme dhe për lindjen e djalit, që me një form ose form tjetër e paralajmrojnë ose e lajmrojnë edhe lindjen e djalit. Sepse nuk është sukur sot, Petullat mund gatuj dhe të mos ndihet e era fare. Dikur, gjithë shati ka marrë vesh për shemë kur kanë qitë Petulla ose Kaçamak. Kaçamaku që e përmendi është rast gjithashtu që lidhet me rritet e lindjes, sepse është gatua vetëm për vajzat, ku kanë lindë vajzat, Kaçamaku. Petulla për Ljohës. Fliat gjithashtu kanë pasë për festën, festat e shëngjergjit, dhe se cila fest, se cili rrit,
i ka edhe ushqimet e veta tradicionale në has. Për këtë arsye, hasi është një hambar i madh i trashëgimisë kulturore, përfshi këtu edhe ushqimet edhe veshjet edhe traditat edhe gjitha. Pra është një thesari pas volumen dhe shumë. Pavarësisht se unë i kam bo, 5 blej i kam botuar edhe 7 janë në rrugë, për hasin, për trashëgiminë. Që iftojmë gjithë shikuesit tonë ta lexojmë për të marrë informacione të tjera sa i përket hasit. Zotri Ramadan, do të bëhen disa pika artistike në kuadër të emisionit. Për shembull, do të jetë loja me kapuça dhe improvizimi një dasme hasjane. Është kështu kronologjikisht bëhet fillimisht kjo loja me kapuça dhe pastaj kalohet tek pjesa e dasmës? Po flisni për sonte. Po, për sot. Po. Po, do të jemi mundu në ju sjellim. Sigurisht, koha televizive e bën të vetën dhe i prek kapak. Jemi mundu tana mi marr kapak do. Loja me kapuça, pse bëhet? Loja me kapuça se loja me kapuça është bën s'ka pas çdo njeri me marr rapsod ose këngëtar. Edhe janë organizuar nga vetë. Mesht, misia ta njerëz të rastit që kanë ndodhur. Me kalu kohë bashkë. Po, me kalu një kohë bashkë edhe zakonisht mas darkë e janë lujt, ha e buka dhe dikur me zgjat natën, ajde një loj kapuqa, edhe tani ajo është për këta tri që se mendojnë asë nuk, thoi që shka është kjerë loj, se nuk jo interesan, kanë dalë, jënë zavëncu loj në tjera, televizioni e ku ta dihon. Dhe më thonë, evolimi modernës ka mbullu, Talavaja ka ndryshuar edhe dorësmet edhe kret, kështu që nuk kemi tash ndaj përcaktim. Përpara, për shembull, bëj dorësmja e njëjtë. Si të unë në gjona, si në Romoj, apo të flasim në Lubir, e kanë pas ato, kanë shku njëjtë ajo ceremonia, kurse tash çdo njeri si mas dëshirës. Si mas dëshirës vetë. Oh. Me gjithat, e jona është me ja u transmitu gjeneratave të reja, jemi, traditat. Jemi mënume. Por pas ta imbetet në zgjedit e tyre, definitivisht nuk mundemi me qenë imponuës. Jemi mënume të pakten të sielim do pika për mes këti. Lidhur me lojën e kapuqeve, duhet të themi se këto janë lojrat humoristike të cilat nuk kanë ekzistu vetëm të burrat, loja kapuqeve ose loja filgjonave, që është e parafërt sa i përket fundit ose këngës që duhet, po të gratë ka qenë ma interesante, ka qenë loja ma gjallit, ku ka qenë njëra nga pjesët humoristike, ku janë prezentu elementet ose dobësit e shoqërisë. Është përqesh, për shembull, një grua, një plak me një grua të re, është përqesh fenomenet e shoqërisë, në përkëmbja e femrës, janë përqesh dhe me i farë mënyre, forca e gruas ka qenë ma i fuqishme të lojrat humoristike të dasmat asjane, se sa loja e kapuqave apo loja e pijanëve. Besoj këtë loje keni praktikuar edhe ju, zonjë Rabia. Gjithësësi e kanë mërinë edhe Rabia dhe Shyretja. Apo të mungën ajo ko, apo të mungën? Po, drejtën, nuk e kom praktiku, po si fmi, kom pas rastin, mi po ato gjona. Me i po lojrat e qenë, kanë qenë interesant, besoj shumë, sidomos atmosfera. Sidomos atë loje kanë lujt bijet. Kanë qenë ma të lira të shpia babës, ma invesh, inbo ma gjallë, njona ka përfarsu një grua, njona një burë, dhe zakonisht mas shumë t'i kanë marë, si pëthot në gjoti, i kanë përqesh dha nërtë, ma shumë dha nërtë, burën e njona tjetës, bijat kërë i në blje, dhe ka qenë shumë, ka qenë një atmosferë shumë e mija. Kishim qef më shku, vesh, hajtë se sot bohen ma gjallë. Në këqirë, ka qenë një... Në vazhdim do të ndjekim një monolog nga zonja Safete Rugova, cilën kam derin dhe knacin që e kemi në këtë pjesë të emisionit, e cila për shkaqe personale kishte të pamundur të qëndronte në këtë bisedë më sakt për shkaqe shëndetësore, por me gjithat nga ka ndërru shumë që ka ardhë për me prezentu poezinë e saj. Dhe më pas, do ta kemi lojën me kapuqa dhe dasmën hasjane. Unë ju falenderoj shumë juve që keni qenë sot në studio. Knaci që u takuam. Faleminderit, si është e jona. Faleminderit edhe një herë. Thash, do të ndjekim zonjën Safete Rugova. Ti has
tiguri thartë. Ke dashur, gjithnjë ke dashur, një pikë shi, një pikë lot, një pikë gjak, për të shuar etjen liri, për të shuar e thyër atë pakuri, breza shpërpëlitur dalgëve me stuhi. Ti has, ti guri thatë, që nga majet e larta të këshprishën retë, që nga rënjet të kushqen të drini plak, thurje bukur, sa bukur thurje legendat për trimërin, për ata djeme vasha të kriteshin me ëndra për ardhëmërin. Dhe prisnin etrit botës shpëndarë. Ata nuk ishin klandestin, jo, ishin fara e trollit tim. Te gatuanin për fatin e njerëzis, Euroazis, deri te tokat e Australis. E vinin rall, kur kishin mall, për të sjell buzqeshje e lot, për festa e gzime, për dasma e urime, për të përqafu në lokën plak, për t'i sjell nuset me dubak, për t'i ledatu ata vocrak, që esnin rrugve plot gzim, drejt shkollës me nxitim. Jo, ata nuk do të shkonin udhve të gërbetit, për asni qmin. Ti has, ti guri thot. Thank you.
A e lunë. E, shty tani. Hajde. Hajde, na. Atë këmë thonë që... Në rëjon. Kur delë më atë? Bjerë. Bjerë. Lëpshin teshen sukër qora, lëpshin teshen sukër qora. O, që janë të kojnë këvre në misnate, që janë të kojnë këvre në misnate. O, këto virone i kem zanote, këto virone i kem zanote. Balik, no. Hajde djem një vallë të kopëm. A kemi dorësëm? Ajde! Thank you.